Pure pane voisme. To lihen siti janë dhënë. Na edhe ju që drejtoni parlamentin, nuk keni detyrë vetëm mikrofonin, po keni detyrë të shikoni tërësin e shërbimeve që duhet të kenë kushtet më minimale për t'i kryer ato. Gazetarët ka një strehë aty, dhe shumë mirë, po edhe rojeve, tek dera u bëhet një strehë. Kjo ishte në rrafshin human. Faleminderit zoti Berisha, unë kujtoj që në legjislaturën që sapo mbyllën kemi dhënë një ligj të ri gardës së Republikës, se besoj që shumë çka nga statusi dhe pozita e tyre është përmirësuar nëpërmjet këtij ligji të ri, sidoqoftë kjo nuk është çështje procedurës së zhvillimit të seancës. Vijojmë seancën, fjalën e ka deputeti Nasufi, 5 minuta në dispozicion, përgatitet zonja Koliçi.